Zogu blu që shpëtoi pyllin. Në një pyll të gjelbër, ku qielli ishte gjithmonë i kaltër, jetonte një zog i vogël blu me sy të shkëlqyer. Ai quhej Blu dhe fluturonte çdo ditë më lart se të tjerët, sepse i pëlqente të shihte botën nga lart. Një mëngjes, ndërsa fluturonte pranë reve, Blu vuri re diçka të çuditshme. Re të zeza po mblidheshin shumë shpejt dhe era po bëhej e fortë. Asnjë zog tjetër nuk e kishte vënë re rrezikun. Blu u tremb pak, por zemra e tij ishte e guximshme. "Duhet i paralajmëroj të gjithë," tha ai. Ai fluturoi me shpejtësi drejt pyllit dhe ciçëroi fort. "Po vjen stuhi, fshihuni." Fillimisht kafshët nuk e besuan, por Blu nuk u dorëzua. Ai fluturoi te lepuri, te dreri, te arushi bobo dhe te zogjt e vegjël. Vazhdonte të cicëronte derisa të gjithë u strehuan në shpella dhe në pemë të forta. Pak qaste më vonë, stuhia shpërtheu. Era frynte, shiu binte me forcë, por askush nuk u lëndua. Kur gjithçka mbaroi, retu shpërndan dhe qielli u bë sërish blu. Të gjitha kafshët dolën dhe pan zogun blu që qëndronte mbi një deg, i lodhur por i lumtur. "Ti na shpëtove," thanë të gjithë. Që nga ajo ditë, zogu blu u quajt roja e qiellit dhe fëmijët e pyllit mësuan se edhe më i vogli mund të jetë hero kur ka guxim dhe zemër të mirë.